Parashikimi i javës për shenjën e peshqeve. Ju të shenjës së peshqeve, edhe ju jeni në një martesë me sa duket, më dhënë, ose të pak të martesa, që bëhet, edhe ju njësoj si, cële ishte shenja? Njësoj si, akrepi edhe ju, dhe më thënë, të njëta letra i kishte akrepi, të njëta letra shikoj që i keni edhe ju. Pra, një martesë zgjidhet për fajt të njës, të thuash, të një lidhje jetëre, që ka hyrë një jetën e njërit për juve të dyve, ose juve që jeni femër, ose juve që jeni mashku, ose pastaj është momenti ku mund të keni qenë një marrëdhënie në çift, po vendosni ta çoni atë në një martesë, apo ndoshta mund të vendosni brenda kësaj jave që një lidhje të thjeshtë në çift ta çoni shumë hapa më tej, ose nëse pastaj jeni një martesë për shkak të një, sa thuash, personi të ri që ka hyrë në jetën tuaj, të doni ta mbyllni këtë martesë. Më tepër do të them gjëra pozitive, do përmbajmë tek ata që kanë filluar një marrëdhënie prej kohësh dhe tani finalizohet kjo dhe po mendojnë për familje, brenda kësaj jave do flisni shumë për çështje familjare, dhe për të bërë gjëra konkrete dhe për t'i çuar domethënë një hap më tej. Por ju pastaj që jeni në bashkëpunim dhe jeni në botën e biznesit, ka për t'ju dalë shumë mirë, domethënë nëse po flasim për gjë të tillë, por më tepër jemi në momentin e arritjeve, si ta thuash, ku jam, kam qenë çift prej shumë kohësh, po tani ka ardhur momenti ta finalizoj këtë gjë në një martesë ose në një fejes, ose thjesht i bëri gjërat çik më, sa thua, publike. Okej, nëse flasim për bashkëpunime pastaj, nëse flasim për një çështje biznesi, sepse kjo nuk është vetëm martesë, por është edhe lidh një kontratë, atëherë i bie që kjo ju del shumë mirë dhe me fitime shumë të mira për sa i përket të ardhmes. Pra, kjo i referohet më tepër juve që jeni në një marrëdhënie. Keni qenë një marrëdhënie të hershme dhe tani ka ardhur momenti që, si ta thuash, ti bëni gjëra çik më serioze, okay? Në vija të përgjithshme për ju që nuk ju intereson një marrëdhënie në çift, por ju intereson gjëra të tjera, atë le të themi që qetësoheni më në fund jetën tuaj brenda kësaj jave, dhe ju që po prisni arritje të mëdha, si në shkollë, si në biznes, si në punë, si në çfarëdo lloj gjëje, lajmet i keni pozitive dhe arritjet i keni të mëdha. Për sa i përket dashurisë juve që ju intereson dhe ky aspekt, atë le të themi që ky është një moment ku do të punoni më tepër në marrëdhëniet tuaja, ku do të jepni një mundësi më tepër marrëdhënieve tuaja, ku nuk duhet ta humbisni atë dëshirën dhe tërheqjen për njëri tjetrin, pra do të zbuloni mënyra të reja për ta bërë marrëdhënien tuaj të jetë tërkohëse gjallë. Kupton, domethënë duhet me se zbën, sa thuash, të punoni më tepër, të jepni më tepër nga vetja juaj për të arritur rezultate edhe më të larta. Okej, kjo është ideja. Pra mos bini në rutinë, kjo është ideja dhe mundoni që çdo gjë ta bëni domethënë në përpjekje për të përmirësuar gjërat, okej, duke sjellë dhe risi të reja. Pra shumë arritje ka kjo javë, edhe përgjigje pozitive ka kjo javë dhe qëllimet tuaja realizohen, por më tepër i referohemi dhe i përkushtohemi personave që vendosin për një të ardhme, vendosin për një të ardhme për marrëdhënien e tyre. Shumë prej atyre që e kanë ndarë mendje, i bie që të vendosë për një martesë ndoshta, ose kanë ndarë datën e martesës për këtë javë, ata që janë thjesht në një lidhje në çift vendosin për një fejes, pra ndajnë një ditë ku dy familjet njihen, ose e bëjnë më publike, ose kupton, më prezantohemi, si të thjesht gjëra pozitive janë gjitha këto. Edhe një bashkëpunim e njëjta gjë është, takohem, lë firmos një kontratë të rëndësishme që përpasoj ka në ditët në vazhdim ose në muajt në vazhdim, do të thotë viteve në vazhdim, të mos sjellë goxha fitime dhe goxha përfitime në përgjithësi.